Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të jemi edhe sot me zhvillimet kryesore të ditës, e pa diskutim fokusin kryesor do ta marr arrestimi i ish presidentit, ish kryeministrit, aktualisht president drejtues i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Ky i fundit është arrestuar gjatë ditës së sotme me urdhër të prokurorisë së posaçme pranë kthesës së Kamzës, teksa po kthehej nga Kosova. E ishte drejtuar, siç mësohet, drejt selisë së Partisë së Lirisë, ku do të mbante një konferencë për shtyp me gazetarët. Ndaj ish presidentit Meta rëndojnë tre akuza: pastrim parash, korrupsion në tre raste dhe mosdeklarim të ardhurash. Gjykata e posaçme ka caktuar masën detyrim paraqitje për ish bashkëshorten e tij, deputeten Monika Kryemadhi, por kjo e fundit. Në një komunikim me mediat bëri me dije se nuk ka dieni dhe se nuk i është komunikuar një masë e tillë. Po ashtu gjykata e posaçme ka caktuar për Piro Xhixhon, ish kreua KEP, një herë është edhe babai i deputetes së Partisë së Lirisë Xhixho, masën, arrest shtëpiak dhe për Ema Çokun detyrim paraqitje. Tre janë prokurorët e dosjes, Sotir Klapi, Arben Kraja dhe Altin Dumani, ndërsa gjyqtari që ka lëshuar masat e sigurisë është Erion Çela. Si pas raportimeve, me urdhër të SPAK mësohet që janë kryer kontrole edhe në banesën e ish deputetit të Partisë së Lirisë, së përjashtuar para pak kohësh nga radhët e këtij subjekti pikërisht nga Ilir Meta. Ndërkohë, edhe mediat ndërkombëtare i kanë bërë hon arrestimit të Metës, ish presidenti i Shqipërisë në pranga për pastrim parash, korrupsion dhe mosdeklarim pasurish. Ndërkohë ka pasur një reagim të gjatë nga drejtues të tjerë të Partisë së Lirisë, nga Blushi, po ashtu edhe avokati mbrojtës i Metës, është sërish Genci Gjokuta, avokati mbrojtës edhe i Zotit Berisha, në një konferencë që vijon prej më se 60 minutash. Edhe në këto momente ka qenë edhe shoferi i cili e shoqëronte në momentin kur është ndaluar nga agjentët e BKH-s. Do diskutojmë për këto zhvillime. Në këtë pjesë të parë të emisionit kam kënaqësinë të kem në studio avokatët Romeo Kara dhe Redi Rama. I mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Por më lejoni, para se të nisim bisedën së bashku, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Alketa Shaba për të mësuar mbi zhvillimet më të fundit pas arrestimit të zotit Meta. Alketa, përshëndetje. Të përshëndes, Dafina, dy nga dosjet më të rëndësishme në prokurimin posaçëm antikorrupsion, konkretisht ajo i lobimit dhe dosja e Qes Dias, çuan ditën e sotme në arrestimin e ish presidentit e ish kryeministrit Ilir Meta, një masë sigurie e cila u kërkuan nga tre prokurorët, nga krye prokurori Altin Dumani, nga zoti Arben Kraja dhe nga Sotir Klapi, dhe një masë e cila u firmos pikërisht nga gjyqtari Erion Çela. Në fakt, përveç Ilir Metajt, që thjetë ti Dafina, ka disa masë të tjera sigurie të cilat janë lëshuar nga prokurorisë posaçme antikorrupsion. Konkretisht janë dy masa detyrim paraqitje dhe një tjetër masa arrest në shtëpi. Konkretisht një masë për detyrim paraqitje për Monika Kryemadhi, në masa tjetër detyrim paraqitje për Ema Çukon, si edhe Çokon Djes, si dhe arrest në shtëpi për Piro Xhixhon. Janë këto të paktën personat, të paktën që kemi konfirmuar deri më tani, që ka një masë të lëshuar nga prokurorisë posaçme antikorrupsion. Dhe zotit Meta, që thjetë ti, katre akuza të cilat janë ngritur, apo tre vera penale të cilat dyshohet që i ka kryer zoti Meta sa i përket dy çështjeve të cilat ka hetuar prokuroria posaçme antikorrupsion. Konkretisht ajo e mosdeklarimit të pasurisë, pastrimit të parave dhe korrupsionit, të cilën e ka kryer në tre raste. Të njëjtat akuza ka edhe bashkëshortja e tij Monika Kryemadhi, pra ka akuza po themi të njëjta. Duhet të thon nga ana tjetër që zoti Meta, po themi, arrestimi i tij ishte i papritur ditën e sotme. Zoti Meta u arrestua në kryeqytet në afërsi të kthesës së Kamzës, teksa ky i fundit po kthehej nga Kosova, ndërkohë që arrestimi i tij u bën nga gjendja e Birosë Kombëtare të Hetimit, si edhe nga policia e shtetit. Zoti Meta u shoqërua edhe në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, ku edhe unë jam pozicionuar aktualisht aty, ku mbajt për më shumë se një orë, ku edhe ju paraqit, po themi, edhe urdhri apo masa e sigurisë që u ekzekutua ditën e sotme nga ana e policisë së shtetit. Në fakt, Dafina, siç e the edhe ti, zoti Genc Gjokuta, i cili përfaqëson apo është në mbrojtjes ligjore ish kryeministi Sali Berisha në dosjen Partizani, një dosje për të cilën në fakt pritet të kalojë në gjykim në datën 24 tetor, zoti Gjokuta i përfaqëson në këtë dosje apo në këtë çështje edhe zotin Meta, dhe shoqëroi këtë të fundit në policinë
Generales ditën e sotme ku pas përfundimit të gjithë procedurave deklaroi në një deklaratë për media të që ishte një pengëmarrje kriminale ajo e cila u bëti ditën e sotme zotit Ilir Meta dhe hodhi akuza ndaj prokurorisë posaçme antikorrupsion. Ka patur edhe dy reagime që janë bërë ditën e sotme nga Monika Kuremadhi, njërën e cila ka qenë në momentin kur qarkulloi në media lajmi për masën e sigurisë të rinë paraqitet ndaj saj ku tha që ajo nuk ka marrë një vendim gjykate deri në atë moment. Një tjetër që është bërë pikërisht vetëm pak minuta më parë ku zonja Kuremadhi konfirmon faktin që ka një masë të ekzekutuar ajo detyrimet për të paraqitur ndaj saj nga prokuria posaçme antikorrupsion për të njëjtën çështje pra që çoi edhe zotin Ilir Meta në burg. Zoti Meta në fakt siç e kemi raportuar edhe më herë Dafina ka qenë disa herë në prokurinë e posaçme antikorrupsion për të marrë në pyetje për sa i përket çështjes së Çes Dias, një çështje e cila u ka është kallëzuar në prokurinë e posaçme antikorrupsion nga zoti Romeo Kara, ndërsa nga ana tjetër çështja e lobimit është kallëzuar edhe nga ish deputeti Halit Valteri që çoi apo vuri në lëvizje prokurorët e SPAK-ut që prej disa kohë shok po kryen këto hetim, po kryeshin këto hetime, çoi ditën e sotme në caktimin apo lëshimin e kësaj mase së sigurisë ndaj zotit Meta. Zoti Ilir Meta doli rreth orës 14 nga ambientet e policisë Tiranës, ndërkohë që në këtë moment është ndodhet në bllokun e sigurisë në pritje të daljes përpara gjykatës së posaçme ku do të bëhet vlerësimi i masës së sigurisë vendosur ndaj tij u edhe më pas do transferohet në qelin e paraburgimet. Alketa, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell. Ndërkohë, siç e kemi bërë me dije, në Partinë e Lirisë në selinë e saj vijon një konferencë për shtyp prej më se një ore. Kolegja Gerjola Hate është stacionuar pikërisht pranë selisë së Partisë së Lirisë për të na përcjell edhe zhvillimet më të fundit. Gerjola, përshëndetje. Të përshëndes Dafina, sapo ka përfunduar në fakt konferenca me mediat e sekretarit të përgjithshëm të Partisë së Lirisë, Tedi Blushi, avokatit Genc Gjokutaj dhe gjithashtu dhe sekretarit organizativ të kësaj force politike, i cili ishte i pranishëm në momentin e arrestimit të ish presidentit Ilir Meta. Ai ka dhënë dëshminë e tij si një dëshmitar okular në momentin e arrestimit, është shprehur se persona të maskuar janë drejtuar dhe kanë ndaluar makinën e ish presidentit Ilir Meta dhe më pas e kanë tërhequr me forcë për ta transportuar më pas drejt drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit. Nga ana e Partisë së Lirisë, mënyra e arrestimit të zotit Meta është konsideruar e paprecedentë dhe as pak normale. Nga ana tjetër, akuza ka pasur nga sekretari i përgjithshëm Tedi Blushi, i cili e ka konsideruar kryetarin e prokurorisë posaçme Altin Dumani si një krye terrorist dhe gjithë aktin e ndërmarrë ditën e sotme si një akt terrorist, duke paralajmëruar se të gjithë do të marrin përgjigjen dhe ndëshkimin që meritojnë, duke lënë kështu të kuptohet se do të ndërmerren padyshim hapa të tjerë në aksionin opozitar, duke qenë se zoti Blushi dhe në fjalën e tij renditi arrestimin e zotit Ilir Meta ditën e sotme, dënimin me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Salinjani, saktimin e masës së sigurisë arrest shtëpie ndaj zotit Berisha dhe gjithashtu shpresë drejt kësaj rruge është edhe çështja e zotit Fatmir Mediu. Kësaj të gjitha aktet e ndërmarra nga prokurori i posaçme konsiderohen nga ana e opozitës si një goditje ndaj opozitës me propavi politike dhe prandaj kanë paralajmëruar gjatë gjithë ditës së sotme ndërmarrjen e një aksioni opozitar. Gjatë orëve që pasuan arrestimin e zotit Meta ka pasur pothuajse një heshtje në selinë e Partisë së Lirisë, janë mbledhur disa eksponentë të kësaj force politike dhe kanë pasur shumë pak reagime për mediat. Ajo që mbi zotërojnë në mesajet e tyre, ishte dënimi i mënyrës se si ishte arrestuar zoti Meta, teksa në konferencen për mediat nga ana tjetër, zoti Gjokuta shpalosi dhe disa detaje të dosjeve dhe hetimeve për të cilat sot zoti Meta është ndaluar. Ajo që fara në sy në fjallën e zotit Blushi, ishte fakti se si pasi zoti Meta është me imunitet dhe gjithashtu duhej të ruaj nga garda e Republikës, të gjitha këto nuk kanë bërë të mundur ndalimin e arrestimit ditën e sotme dhe ai tashmë ndodhet në bllokun e sigurisë. Do të pritet në vijim se si do të jetë edhe ecuria e aksionit opozitar, teksa vetëm pak minuta më parë reagoi dhe zonja Monika Kuremadhi, e cila më herët u shpreh se nuk kishte
dieni. Për një mas sigurie dhe tyrim paraqitje, sikur se raportuan mediat, por tashmë një shkomunikuar ky vendim për të cilin thosë se do të ndërmarrë të gjitha hapat ligjor dhe do të ballafaqohet me të. Ka një reagim të gjatë në fakt Gerola, faleminderit për informacionin e përcjell. Do të përcjellim në këto momente edhe në detaje reagimin e Monika Kryemadhit, deputete e Partisë së Lirisë, si drejtuese e këtij subjekti politik dhe ish bashkëshorte e Ilirmetës. Vetëm para pak minutash bën me dije në reagimin e saj të dytë, më është vënë në dispozicion fermani i gjykatës politike të Edi Ramës, 10 faqe me fjali boshe për të justifikuar akuzat e rreme të disa kallëzuesve shpifarak atentator në tentativë për të vrarë aksionin opozitës shqiptare në tërsi, shkruan Kryemadhi. Krimet monstruoze, transnacionale të Edi Ramës dhe miqve të tij, përdorues të rregullt të Sky dhe ECC, nuk mund të amnistohen me pamje të shumtuara të ndalimit çnjërzor të ish presidentit të Shqipërisë në mes të rrugës. Vjedhjet shtetërore mafioze, si ajo inceneratorëve që vazhdojnë përditën në çdo sektor, nuk lahen dot me gjyqet politike që mund t'i bëjnë drejtuesve të opozitës shqiptare përmes proceseve gjyqësore pa prova dhe pa fakte, shkruan Kryemadhi. Krimet e disa prokurorëve të prokurorisë speciale që nuk guxojnë të përmendin emrat e Ramës dhe Veliajt duke amnistuar dhe duke u nënshtruar pushtetit në kundërshtim me rolin e tyre ligjor si prokuror të Republikës, kur Rama dhe Veliaj krimet i kanë kryer, shkruan Kryemadhi, dhe i kryejnë duke lënë gjurmë në shkresa shtetërore, nuk mund të amnistohen edhe nëse zyrtarët ushtar të drejtësisë ngrenë akuza politike ndaj çdo deputeti të opozitës në kuvend apo drejtuesi partie opozitare. Ju siguroj se pavarësisht të gjithë gjyqit politik dhe publik, unë kur nuk do të ndalem, ju konfirmoj se po, gjykata politike e Ramës ka marrë për mua vendimin për detyrim paraqitje, ka mudhëzuar ekipin e mbrojtësve të mi ligjor për të demontuar këtë farsë në çdo gjykat brenda dhe jashtë vendit. Siç kam deklaruar dhe më parë, do të përballem me drejtësinë pas një hezitim me të vërtetën time dhe procedurat ligjore brenda dhe jashtë të vendit, shkruan Kryemadhi në këtë reagim të dytë pas arrestimit të zotit Meta, por në fakt edhe bërjes publike nga ana e SPAK të masës për zonjën Kryemadhi atë të detyrimit të paraqitjes. Ndërkohë ne do t'i kthehemi, do të vijojmë bisedën me të ftuarit që un kam në studio, avokatët Romeo Kara dhe Redi Ramaj. Avokatë, e kemi diskutuar prej kohësh, në fakt ju jeni denoncuesi i të ashtu quajturës si afera Qesë Dia. Ishte e pritshme sot për ju kjo? Për mua ka qenë të vonuar, me gjithë të më mirë vonë se kur, pra edhe pse u bë me vonesë, është më mirë se sa të mos bëj fare. Është një siarik shumë i mirë për gjithë shqiptarët, kudo ku janë, bile për të çuditur edhe në ata që vuajnë për burgje. Besoj se bile, jo besoj, po kam bindje të plot, po e them fillim, pasaj vazhdojmë me retorikën tjetër. Edhe ish miku i Metës, Lefter Koka, është i gëzuar dhe po e pret atje në burgun e Fierit me këngën O mirë se na erdhe. E gjithë kjo retorikë politike që shtron familja e tij, politike dhe jo politike, apo ish familja e tij, nuk mund të zhbëj atë korrupsion madhor, atë shpërdorim që është bërë me pushtetin Shqipëri, atë pabesi që është bërë të populli, të cilin jo vetëm e kanë futur në qërsokak, po i kanë muhuar çdo të drejtë, dhe duke filluar nga drejta politike dhe në drejta tjera, janë 30 të drejta, pjesa më e madhe të cilat që njihen dhe nga Kombet e Bashkuar, të cilat janë shkelur pikërisht duke filluar nga një kuçetër politike, koka e njërës për cilave është pikërisht Meta. Akuzat janë me baza, se çfarë bën loja politike, retorika politike, unë s'jam fare interesuar. Akuzat janë me baza dhe përtej çdo dyshimi të arsyeshëm tashmë mbas shumë vitesh. Avokati Gjokutaj është prehur se Qesdia është hetuar një herë dhe Meta ka dhënë shpjegim. Avokati Gjokutaj tani të mbaj vendi politik atje se nuk mbron dot gjithë kriminalet e Shqipërisë edhe kuçetrës politike që ka për pengë Shqipërinë. Ka folur si miku i tij, ka folur si pjesë e Partisë Lirisë tani që ishin në SI. Nuk mund t'i lexoj gjitha dosjet. Janë kaq shumë faqe sa nuk i del jeta t'i lexoj. Dhe është misioni pamundur të mbroj jo Meta Tulorasin me ata
psikopat që i kanë gjetur nga mbrapa atje, që pretendon se do t'i japi një dërm organeve drejtësisë. Ta provojnë. Ta provojnë, dhe i kanë bërë një arrestim shkëlqyrë, spektakolar. Si që kanë merituar... A mund të shmangi këtë? Për që të shmangi? Që nuk ishë përgjigjë? Zoti Meta, në momentin që është... Për që të shmangi? Si kanë kapë shqiptarët e tjerë? Pra, mund të kishin... I ka bërë të gjithë nëna. Edhe njerë. Kur të pareqitin... Ja, vem prangat dhe i ta kishin kapë dhe përveshi. Që është kërë rrugaqë që nuk i bindet policisë? Kush kënë të arrestoj? Edhe urë dhe gjukatës edhe prokurorisë? Kush është kërë? Po diskutojmë për një ishë president, ishë kryeministër. Për kundrazi, a i du t'jeti pari shëmbu. Gutë zonë kjo janë mundë s'ma arrestoni. Ore, që bëjnë ta? Nuk e kuptojnë këta që kjo popu me zika pritur. Shikoni që bëhet në rritë sociale. Ka dalë djeli sot Shqipëri. Një nga kohët e korupcionit. Dhe një kohë tjetër ka këtet është dhjerë atje. Menderosën, Benevrek. Edhe tjetëri mbrapa ti. Ne tani themi, ashtu si që morën zvarë, inshallah ka marrë këmbë zvarë për gjithë të tjerë. Dhe presim që bëndë të qytetarit këtë të arrestime tjera. Ne jemi të paduruar të jetojmë në liri. Në radhët e kujtë? E? Arrestime të tjera në radhët e kujtë? Radhët e ekipit Dinamos, pasaj Partizanit. E që të temon të një? Kutë këtë? Nga pushteti qëndror lokal, ishë pushteti qëndror lokal, apo ishë parlamenti, apo parlamentin, në gjithë elitën politikë e establishmentin. Se s'ka marru tani, me që sot është dita që do flasë sotë. Po, pa tjetë që do flisni, por me lejoni ti marrë një koment avokatit Trump për mënyrën se si është kryer arrestimi, do të regojmë i qik i pa drejt me rendi. E keni zakonisht, të pjesën e kozë, do një pjesën e Luanit. Po të rishëm, gjithsesi, do t'i ndjekim dhe njerë në pamje, do t'na i mundësoj regjia në këto momente, pra mënyra se si është ekzekutuar vendimi gjykatës apo saqme, është kritikuar jo vetëm nga përfaqësues të partisë Liris, këta të fundit në fakt e kanë cilësuar si një rrëmbim me forcë nga banditë me uniformë. Në të njëjtën linjë ishte si numri 2 i partisë Blushi, ashtu edhe avokati. Ajo është gjithë një band politik, as jam tepër. Edhe ju mendoni se nëse zoti Meta do të thonte që është prerë masa arresti, urdhër arresti për të, do të largohej nga Shqipëria? Unë nuk e di më, se unë nuk e njoh Metën as për trim as për ndeshëm. Të dyja mund t'i bënte. Ai personi di fare mirë, e kanë thirrur 2-3 herë atje, edhe ka shprehur fare mirë. Është paraqitur. Është paraqitur. Pse s'vajti? Pse nuk vajti? Pse nuk u bind? Apo se ka, nuk e ka besuar? Nuk e kupton ai që kjo natë për shqiptarët do marrë fund dhe po merr fund. Tani kemi një dritë fund tunelit. Nuk kam fare un problem me të. Tani që do mbarojmë me të, do jem dhe më mirë dhe nga ana e broshme retorike, se nuk përshtatet emri aty për retorikën time. Të merremi me tjerë. Unë kam bërë një... Më pas do t'ju pyes kush janë në listë. Ramaj, mënyra se si u ekzekutua urdhri vendimi i gjykatës së posaçme për masën e arrestit ndaj Metës? Po, nga pamjet që shohim nga media, normalisht, parimisht e jemi që çdo politikan të hetohet dhe dali para drejtësisë, të e kemi thënë nga fillimi deri në fund, nga fillimi reformës drejtësisë deri sot. Çdo kush edhe qoftë president, ish president, duhet t'i japi llogari para sistemit drejtësisë, kjo është parimore. Pjesa tjetër, pastaj mund shoh një mënyrë paktën për ndalimin, që është deri diku jo krejt një ndalimi një politikani apo një kryetari partije, që mund t'i përshtatet një kryetari partije. Në base, duhet ta shpjegoj vetë prokuroria posaçme ose forcat e ndërhyrjes shpejt që kanë marrë pjesë në operacion, sepse jo është dash të kryen në këtë lloj forme arrestimin e zotit Meta. Zoti Meta në djenin time është paraqitur në SPA kur i është kërkuar. Aktivitetin e tij e ka publik, që do të thotë lviz në partinë e vetë dhe në partinë e Lirisë, por dhe në takime tjera që bën kjo parti. Kështu që paka shumë dihet itinerari i tij, dihet dhe mënyra se si ku lviz, ku qëndron, ku e ka bazën e aktivitetit. Këta e kanë menduar ose paktën BKH-ja ose strukturat e posaçme që kanë ekzekutuar vendimin e kanë menduar në këtë formë për ta ndaluar në rrugë, në kthim për në Tiranë. Kjo është një çështje zgjedhje, vendimi i gjykatës duhet zbatuar në një formë apo në një tjetër. Mund të jenë në një lloj tekalimi për rastin konkret, duke qënë se flasin për zotin Meta, i cili është ka qenë një personazh historik në Shqipëri,
ish president, ish kryeministër, ish kryetari i kuvendit dhe funksione të tjera të larta shtetërore, disa ministri që ka drejtuar. Por siç e thash, kjo do të jetë një llogari ose një përgjigje që duhet të japi struktura posaçme dhe prokuroria posaçme. Ndërkohë pretendimi i eksponentëve të Partisë së Lirisë për shkak se ka qenë president, ka imunitet, thanë ata, do duhet të ruhej edhe nga garda. Po kjo është një raport individual që Zoti Meta ka zgjidhur me gardën e Republikës së Shqipërisë, sepse për shkak të statusit që ka padur, ka një periudhë kohore që ai duhet kishte punonjës të gardës shoqërues me të. Nuk e di kush është arsyeja pse nuk ka pasur punonjës të gardës. Kjo është një zgjedhje personale e Zotit Meta. Por kjo është pak e rëndësishme sot. Ideja është që si çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë dhe Zoti Meta duhet përballet me akuzat që ngrihen ndaj tij. Nëse ka konotacione politike apo janë tërësisht ligjore, kjo është një çështje për t'u parë dhe për t'u diskutuar në vijim dhe duhet që mbrojtja e tij të dalë dhe të shprehet për dosjen, kush janë veprat penale, çfarë provash ka organi akuzës e tjera. Por parimisht është i detyruar që të qëndrojë një mbrojtje ligjore në këto momente, duke qenë se pak mundësi ka, është dhe i ndaluar. Por Zoti Meta duhet thënë që ka pasur një gjuhë të ashpër krahasuar me politikanët e tjerë ndaj prokurisë posaçme dhe ndaj drejtuesit prokurisë posaçme. Këto kohë ka qenë në mënyrë deri diku pak më të zbutur pra kohët e fundit, muajt e fundit, sepse më përpara ka pasur një gjuhë goxha të rënduar, duke qenë se ka pasur edhe kërcënime ose është menduar dhe nga media ka pasur deklarata që ai do të ishte më herët i arrestuar. Kjo ka ndodhur tashmë, tani dhe tashmë duhet përballet me drejtësinë si një qytetar i lirë. Avokat, në 21 tetor të 2023-shit... Si lirë? Kuptimin si një qytetar normal. I arrestuar, por me të drejtën për të përballur me drejtësinë. Pa imunitet, njësoj si çdo shqiptar tjetër. Është normal. Si çdo qytetar, do shkojë të përballet me drejtësinë. Po si janë gjithsej nuk kanë njëjtë dutullë. Avokat, në 2023-shin pikërisht sot është prerë masa për Zotin Berisha detyrim paraqitje, masa e parë që ai nuk e respektoi dhe më pas u shkuan në një masë tjetër, e po ashtu është arrestuar dhëndri i tij Maltezi pikërisht në ambientet e aeroportit në momentin që sapo kishte mbritur në Shqipëri. Ky 21 tetori do të na çojë edhe një vit tjetër për të parë eksponentë të tjerë të rëndësishëm. U mënoi që ta marrim bosh para dhënë dhe isë i tetorin e vitit tjetër dhe ta përdorim. Çfarë kemi për bërë? Kush do të jetë? Unë kam thënë shprehje, një nga një të tërë të gjithë të hynë atë vërë. Kush ka zhytur duart, shqyrgjë dhe kjoj skaj e të cërë edhe enkroqeti, në kam thënë shumë të dhëna, edhe pse vetëm 60% e tabulateve janë zbardur. Lidhje e fort e pakundërshtueshme e krimit me politikën, me biznesin, fatkesish dhe me median, për i fjalli jashtë këse teritori ku jemi ne, së zdo këshim martë, do t'ishe ndryshe, dhe mendoj që do të zbardhen shumë shpejt dhe në mënyrë të pak kundërshtueshme, me fakte dhe prova. Bindë se për te çdo retorike politike, pavarësisht se nga vinë këto retorike, nga kush tribunë politike vinë, ne do të kemi ato që unë e quaj revolucion drejtësisë Shqipëri, po që përbohet në përmjet institucioneve drejtësisë dhe jo në përmjet politikës. Po shohim që edhe pse me nga dalsin, jo më të rritëm që ne duam, pasi kemi umbur shumë kohë dhe jemi bërë të paduruar, nuk është më tani vjet diskutim pandëshkushmëria e njërit apo dhe tjetrit. Nuk do të ketë pandëshkushëm. Të gjithë janë qytetarë të këti vëndi, apo dhe të huaj që kanë përvepër penale kundër këti vëndi, me ndojë do të përballen me drejtësinë. Pra kemi një start. Sot mori fund pandëshkushmëria e nivelit më të lartë. Pra, hapi parë. Jemi kujdesëm, do të kemi një përballje jo të vogël, derisa të marrin dënimin, konfiskimin e pasurive që është gjë më e rëndësishme mbase. Cila prej dosjeve rëndon më shumë pozitën ligjore të Metës, mendoni? Nuk pretendoj që i kam parë dosjet e tjera. Mund të jenë më të vogla të tjera, jo shumë të prekshme nga ana shumëve, po mund të jenë më pakundërshtueshme. Për shembull lobimi, pjesa tjetër e mos deklarimit pasurisë apo pasurisë parave. Por gjitha këto bëjnë që të jetë një dënim vetëm nga këto që unë shoh, pastrim pasurie, mos deklarim, lobim e të tjerë shkojnë mbi 25 zotëria. Pra
është një burg i pafund për të, por ai na ka dhënë fjalën që 80 vjeç do jetë president, kështu që deri atë ta respektojmë atë dëshirën e tij. Ndërkohë, dua të ndalem pak tek çështja Çezdia, deklarata unë e bëra me dije e avokatit tashmë mbrojtës edhe të Metës Gjokutaj që për Çezdia është një çështje e hetuar një herë, Meta ka dhënë shpjegimet e rastit. Cilat janë detajet apo momentet që e implikojnë në vlerësimin tuaj, duke qenë se keni bërë edhe kallëzimin në spak? Kemi thënë, gjithë njerëzit e kam mësuar. Unë kam njerëz në Facebook që mi kujtojnë gjithë, Messenger këta. Nuk është hetuar. E bëjmë edhe për ndjekës të tjerë, që leti si nuk është hetuar fare. Për korrupsion, është hetuar për vjedhje në përmjet mashtrimit. Kur në mënyrë, ma atë guxim që kishte ajo prokuroria atëherë, është marrë vetëm me Ismailin. Nuk është hetuar për korrupsion. Dhe këtu kemi një akuzë për korrupsion, që besoj se është ajo Çezdias. Kur zotëria, me ndikimin e ti, në përmjet një kompanie offshore, dhe këtu e theksoj, se vazhdojnë akoma punojnë para tona publike, prokurohen edhe lëvrohen me offshore. Kam kohë që them, nxirrni nga ligji i prokurimit dhe i çdo kontakti të parave publike me offshore. Kur do kemi shumë të tjerë me offshore, do të pasojnë metën. Dhe zotëria ka ndikuar që të nxjerrë një vendim enti rregullatori i energjisë në dhjetor të vitit 2010, numër 97, që të ulë çmimin e shitjes së energjisë. Pra ne tashesim me një fitim më të vogël, nga 2.03 lekë për kilovat në 1.48. Dhe kjo për arsyen që të favorizonte palën çeke dhe të gjitha fitimet që do të merrni nga këto, ti kanalizonte në përmjes kompanisë Dia. Kjo është e thjeshtë. Dhe si thuhet nga dëshmitarët që do dalin nesër atje dhe kanë dhënë deklarime në praninë time, para avokatëve të Forshansit, këtu dhe në Myni, ka kërkuar 10 milion euro. Këtë e përforcon, se dëmi do të ishe për shtetin shqiptar, vetëm atë vit, 30-35 milion euro minimumi. Këtë e përforcon, vizita që i ka bërë në mënyrë pa autorizuar, për cilën është prehur dhe Berisha parlament në vjesh dimër 2015. Që ti si kokë qelbur, kokë krimit, ke vajti pa autorizuar në qeverinë shqiptare për aferën më të madhe tjerë në fushën e energjisë me Ismailin në janë rrethana që implikojnë indirekt apo ka një kryqëzim të tyre që besoj se ka një kryqëzim. Rrethana të ngjarjesh, intervistash si ajo e gruas Ismailit, edhe personave tjerë. Ka një kryqëzim. Është shifrat e produktit. Ka dhe pasuri pa justifikuar zotëria, tha më kanë korruptuar njerëz pra me, kur tha para 2-3 intervistash, po ne jemi të qetë edhe do përballemi me mafjen e pushtetit e tjerë tjerë. Tu ka të bëj, a i du t'i thot falemderit organet dhe rëtsis që i lanë dhe kaqë. Nuk ka qëshë që të vazhdoj kaqë. Thjesht, kishë instaluar një pandëshku shmëri, e cila sot mori një goditje signifikative. Nuk ka besoj asë njeri që të heqë vetën për para gangsterve shqiptarë, të cilët kanë vajtë si miza rreth asaj, rreth pushtetit, që thotë që unë jam garanti juaj. Jo, ky ishte një nga krye gangster të Shqipërisë. Shifri datëlindjen e tij, kur bëri 45 vjetorin, kush ka qenë i ftuar atje? Sot ai ka marrë një goditje. Pra, nuk është dënuar, po është arrestuar. Pra, është një hap signifikativ. Për mua, nuk është asgjë më tepër. Mund digje dhe një gjendje të lirë. Po, do ta diskutojmë pas publicitetit, nëse do të jetë ndoshta me këtë masë siguria apo do të ketë një tjetër në vijim edhe pas kërkesës së mbrojtjes. Publicitet kthehemi pas pak.